diskutimit. Pra, kjo është çështja, thot prokurori, një ndër çështjet. Në dalit saj, Balluku duk e qetë, me ndonë që mund tjetë jashtë përgjegjësive? Shka se si me qenë as Balluku, askush aty jashtë përgjegjësive, se s'mund t'jesh jashtë përgjegjësive në këtë situatë. Ministria është organ monokratik, është ndrejton individi, nuk është kolegjal. Ndryshe është një qeveri që i merë vendim në mënyrë kolegjale, apo një parlament, të cilat merën shqyrtim nga gjykata kushtetuese. Për një ligj dhe një VKM të Berishës para 15 është në arrest shtëpie sot. Që është marrë në kolegjale, votu nga ato, nuk ka shku. Janë në fuqi, s'kanë shku, më mu është fuqizu kërkun, si ka kërku, kërkush. Asë nuk e është fuqizu kërkush. Ako më fuqi dhe është në arrest shtëpie. Dhe këtu të themi tani që doli zonja, tha, jam shumë e qetë, tha, jam i qetë, ku dhënë ko është një humor i tillë, nuk bajmë në përgjësi. Po përshë e drejtu se ministria të. Të është arrestu një drejtor, më i rëndësishmi, tjetër histori si qyshe tek, a bandi dikush, këj tjetëri i ka ndalë sa u drejtorë u bënë, qofë për inceratorë, qofë për dosjen 5D, të gjithë nga induret nuk dim gjë, Edi Rama thot hanë kumla prapash për përqeni, ju aty më njerës. Lëra anën morale dhe politike, lëra të, histori tjetër do t'ishte bo e para jo. I ku preti. Por që është ja është, të përgjësia penale, absolutisht ka përgjësi, si ta pas kanë kalu aty, për që ke hy aty, për që ke marrokën, për që ke punu. Se përgjësi penale është të marrish përsi për një punë, të marrish rrokën e të rrish shpitë, mos bëshën si punë. Që kur mos dikës asë që ka ndodhë? Dhe që është e pa mundur, mënyra se si funksionojnë, ku do në botë, jo vedëm Shqipëri, po si da, mos të Shqipëri, edhe nga vetë tradicioni onë monokratik, i egzageruar i drejtimi gjërave, nga individi që nuk i shpeton asë gjë, nuk bën vaki në mënyra se si janë ndërtuar institucionit shqiptare, nuk ndodhë që mos di asë gjë drejtu si institucionit, që do kalujnë për dorë të ti. Nuk mund të ndodhë, thota e firma të në fap e fap, e i numrej shpet e shpet. Sepse kur të ta thot ministri, a zoti kryeministër, mos t'ja jep këti personi tenderin, sepse nuk është regjistru më kom, asë egziston si person juridik, i plotëson kriteret e firmosa, a i halas është regjistru në që t'ju e t'ajo që kërë. Ska linë fëmija, i thot, a i e bëjmë filan gjë. Tani, falë po këto, Johane, pa, mundu që të thush, jam i qenë dhe jam i përjashtë, po më kisha diku tjetër se, ma të diqka një koment të dytë. E para njërë shumë, pak të nuk i quajti kolegë, se ma kujtoj Beqi, nuk i quajti kolegë si Erion Velia, qështë e që ajo është në spak, nuk e di, të doja dhe nga gazetare, për kush ka më shumë informacione, është pytur kjo zonjë pratën drejtorin që arrestun, di gjë kjo, a duhet pytur logika me tje? Sot është tjerur vetëm për këtë qështë, nga informacione që kam nuk është pytur për drejtorin arrëshës, besoj ati ju referohet, po shbën vaki, po që ku ka jo me drejtorin arrëshës? Rasti konkret është tjerur vetëm për qështjen e inceneratorit Tiranës. Kjo pra është problemi. Për atë pjesë... Kjo për gjëja më mirë për të larguar, mos e pyt fare, mos e prek fare. Kjo është pa pranushme. Që e arrestu drejtori kryesor aty që i levrin miliarda të infrastrukturës rrugore e që artishtë tjetër ndorë? Edhe kjo ministra nuk e ullet kërkush të rrë, qërë bo, kush e vurin rratë park të? Pse se pe, ku i kishe sujtë që ka bërë kjo njeri, ku janë përgjësit e tuja, a duhet ta kontrolojë se një nga përgjësit dhe a kontrolon gjëtja, po s'kontrolon? Por ajo që unë duhet të prek e fundit, është që, kjo është për të ardhën kështë se spaku, ose si thuash, ka lejuar që në zyra dhe ti të zhvillohet luksa e brëndshë e Partisë Socialiste, e qeveritë e Partisë Socialiste. Prokurorët Erion Velisa arrestojnë drejtorin e Ballukut, prokurorët e Ramës e Ballukut arrestojnë drejtorin e Velijet, adhe është një luftë e jashtë zakonshë, një luftë e të mërshme, për pushtet, sidomos në këto kohë, sepse vjen një moment që kush e kush të dalë sa më palagur, që t'ja lejnë kurris tjetrit, edhe gjithë kjo që po shojmë në përdyret e spakut, kjo është. Edhe kjo ke teorit konspirative, ama? Jo, bëjo, nuk është ka që thjesht situata. Fë, unë pa ta them tani, mës ta pyshë kërkush për drejtorin që e kanë arrestu, mës maja si përgjësi për gjithë ato që ka bërë. Ajo, kur shkon në prokurori... Tani, fakti që po ndodhin, që Rama po thujë se ka lëshuar Rion Velijen, edhe nuk e logarit fare, si kur mës ta kishte njohur kur, si kur mës kishte pasur kur, numërin 2 aty. Jo, se unë do duhet të di... Pa e shajmë si se ke asti takim... Nuk është se ka indicje... Nuk e ke në asti takim, nuk flet askush për të, nuk e përmend kërkush... Pra, edhe vetë fjalimi i Ramës, ta jo... Si ishtë ajo... Asambleja...
Mbledhja e qeverisë. Mbledhja e qeverisë dhe deputetëve. Atje po tulesh ta analizosh. Problemi ishte që ai hodhi ato që disa do ikin, disa do shiten, që të shpëtoi pjesa tjetër. Është fiks teoria e Lërogjës. Një grup armiqësore. Po këtë përmbash film që duhet para akoma, si. Po e kemi parë, ne kemi parë. Problemi ndryshon. Që në ato kohë nuk guxonte njeriu të fliste këto gjëra. Sot njerëzit mund të flasin nëpër media, mund të flasin në YouTube. Okej, Kikia. Çështja e incineratorëve me vajtjen e zonjës Balluku në provori shënon disa zhvillime të reja. E para, supozohet që po shkohet drejt fundit, sepse pasi pyetën të gjithë nivellet e ulta, u pyet zoti Veliaj dhe zëvendës kryeministrja me cilësinë e ministres në këtë rast, duke se përmbyll serinë e personazheve që pyetën dhe thjesht duhet pritet.